Thamsën e deklaroj të hapur, të pandehurit të ngrije në këmbë dhe të thonë emrat. E kurani, e kurisja! Po ti tjetri? E, o ti tjetri? Po në të ngrije me këmbë. Po së ngrita kurat të rëmetit të ngrije më të ashtë të them emri të tja. E? Po sa pak e rimi ngritur këtu e këtë dini emri përmendësh. Po dakord, po ngrije më vetë. Po të ngrije, shë. Ka po ka plani. Ta gëzdosh. Ti futa 25 vite burë këty bëri urt aty. Fan, zotë, unë jam me kurani kuristja. E, na e thejnjerë. Po, zotë i prokuror? Po, zotë Gjykazës, zotë Gjykazës, përshëndetje. Atëherë, të pandehurit akuzojnë për vepën penale të sje, itje, fkim, vëndje, mirëmim, unë, si unë. Me dhune! Po prokuror, me e cikë frime, që gjitha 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 dhune! Po ti qërë të kam betur pas buluar, ne e ke futur neve tja? Apo se mban kapua, këputja juve? Të pandehur, i pranoni akuzat? Ja! Unë pranoj vetëm që jam i biri lefterisë, te pranoj njërë, pa diskutim. Kaq! Kopje si lefteria, shkopje! Një gjarë shumë! I tjetëri? Nuk i pranoj akuzat. Sepse e më falë, u kam qenë shumë e mirë. Unë do të që marur shkone lakë, po mos kisha njohur ka për ka planin. E, do të që marur. Kam qenë zonë si shka qërë, dhe në klasë parë. Avokatin mbrojtës kërkon fjallën. Trupin me mornica në embushe hekuranë. Inderuar, zoti gjykatës! Inderuar, prokuror! Mirë. Respekte i pandehur. Gjithashtu! Jo ti, kapo, se ky drang-drang, kalën lesht. Vetë thuja që të pandehurit kanë treguar një sjellje shëmbullore në shoqëri. Kundërshtoj, zoti gjykatës! Kundërshtoj! Unë kërkoj 12 vjet heqjelirie për të dhënë të pandehurit. Sa? 12 vjetë? Ku paska, kja po, duru ka i dhejnë! Qarë duat ima 12 vjetë? 12 vjetë bënë një bashkin familje, motër vla në Amerikë, ma. Qetësi, qetësi! Ti kini mendi ju, ma, që shupem neve, ma, 12 vjetë burë këshu. Qetësi, ore! U t'i duat qetësi ti, ma. Dakord, kime? Ja s'duat të flasë, të shi, qarë ka beshti? Të t'i gjoj. Të marrë vendim. Gjykata po merë vendimin. Ka po ngrevë në kam. E? Dakor se po ngrejmë vetë. A të ngrijesh. Ngreju ti tjetëri, i legend. Ngreju kam ti. Të pandehurit. Kapo Kaplani dhe Kurani Kurishtja, si pas nenit 700 të kodit penal, dënohen me 7 vjetë. Qa? 5 vjetë. 2 vjeto. Dakor, dakor. Me shërbim prove në komunitet për shpërdorim dhe tyre. Bravo, e kuram, bravo! Ma sa bukur folje, bravo, avokat! Avokat të kemi tja? Po. Po sa shumë folje kjo avokat e përkërtime. Atëherë, një muaj pastrimin e lanës që në 7 mëngjesit... Të pasrim lanën! Që? 6 muaj lyerje në shkollave, 6 muaj pastrimin e qytetit dhe mbledhje në beturinave. Qartë duatim, oj! Po përse mo qarë jemi neve, plera jemi neve, plera gjithë të pasrim plera to, ha? Themni në burg urgent, urgent, që thua? Ore kam vrarë për të them. E ti dhe bufi. O mira, lëviz, shmeri, këshu fut me në burg. Nuk kam prova, kapo, nuk kam prova, tani, ku të shkojnë pa prova? S'ke prova? Nuk kam prova. Kapo në më prova, kam 2 tona, shash në shpi. 420 kile të bardhë. Kam dhe unë 8 kile. Kuj që 8 kile? 8 kile djallë të bardhë, ke qëllia. Masodhë të plaka. Kam fabrike që mbjela shash me lampa, armës sa të duash. Kapo, që ke këto gjërat të shqitë, dhe lutë, mos a ka tro me këto gjërat më dhaja, ne ime për gjërat vogle, këtu për në i kafshim qeni, për të një tutje tumë, a ka tro të një? Qare ti ma, prokuror një ti? Prokuror. Te që këne se që, i ka gjukatës kontrolo shpinë ti, i këma kontrolo shpinë, po të them. Të kontrolo shpinë? Po nuk bëhet me krapo tani, nuk bëhet. Se më zbet. Po duhet Po gjukaci jam brekapo tani, po mua do të më kapi vetingë u jam për t'ikur dhe ta shtë të liroj, kështu shpejt e shpejt. Po ti qarë jeti mo? Unë jam avokat. O? Respekte i pandehur. Te qëke në seqke sa shumë foli këmë, ku e gjithë në të avokat mo?
Po kam themi në burg, po ju them urgjent. Po kam, pse do të kesh burg? Pse do të kesh burg? Po nuk kesh burg mau. Pra ka ime është smur, për ti do të qëllim buk, në qëllim o, për të sabatje. Ua kurla fos ky, ma po të kam ungar që në qëllit ima, ha? Që që në pesë të mëngjesit ke pasur krudo, pa kënduar këndezi akoma, ma. Kam grënë, ka kaleca krudo kam grënë. Ke pasur 8 loje rakish brenda në qëllit që edhe Eduard Rama nuk i ka në zyre. Tap, tap, ja ma përqëm gjithë, tap. Femë rasat të kam futur në qëllit. Gjitha për vete ke marë. E po qarë do të të fusën du tash, ja? Po nuk ka një zemur, po nuk ka një zemur, po nuk ka një burg tani, ma. Një burg në këtë kohë, po gjithë për tani ka burgu, ne dojmë në burg. Thonë kapu ka banin burg, është turpa, ma, është turpa, ma. Ka drejt. Po fa, ka drejt, ka filluaj të flasin gjitha një gojt e liga. është turp, ka, po fillojnë të flasin njerëzën dhe për koridore. Ka drejt. Po ti qarë jeti, ma? Avokat. Te qke nese të që avokat këm? Respekte i pandeur. I pandeurit të ri që të marë vendimin. Dakor. Në mirë! Unë do pyes dëshmitarët, të dal apo jo? Hala! Jo! Se ke përfu porë dhe ti përne përshu! Fute, fute mena, ti saponi! Pa saponi! Do dalim! Apo të dal apo jo? Do dal! Do dal vetëm për një arsye, se thonë që po lajmi për ditë dhe s'ka uje. Pra ndaj do dal! Bravo qoftë! I nderuar zoti prokuror, i nderuar zoti avokat, respekte i pandeur. Rofsh, pandejt! Seancën e deklaroj të mbyllur, të pandeurit të lirojnë.